Do të shkojmë në këtë moment në një lidhje të drejtë për drejtë me Skype me ekspertin e sigurisë në Kosovë, zotin Bedri Elezi. Përshëndetje, mirë se erdhët. Gjithashtu përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit ju që jeni me Jetë Shqiptare për të folur për këtë ngjarje që dhe pse ka më shumë se një muaj vazhdon që të prodhoj lajme dhe sigurisht që ka marrë vëmendjen e të gjithëve për të mësuar të vërtetën. Ndërkohë, sa informacion keni për pistat mbi të cilat po hetohet zoti Elezi? Po, faleminderit shumë. Në fakt, ajo që kemi thënë më parë qëndron akoma. Aktualisht, Prokuria e Kosovës në bazë të informacioneve që neve kemi, hetimet të është, apo lumtimet të është dhe orientuar në tri pista të mëshme, edhe pse mund të themi se aspektin publik janë konsumuar për tri pista, bët fjale për përqimet step, ingjerin, në fakt ingjeran këtë rast, është privuar nga tani më i gjithuari, në nërfyrin se i njëti mund të ketë pasur në dënjëm tentimën për të përfituar materialisht nga sigurimet apo nga ardhurat që mund të përfitoj për shaktikës e saj. E dyta, jetimi dytë ka të bëj me dyshimet se do të të bashkëshorti i saj mund të kishte një lidhje tjetër, mund të themi në gjenora, apo lidhje të të fështë. Jashtë martësore. Dhe trejta, që neve qëndrojmë të kjo pika e trejtë, është se ngjera mund të këtë bartu në ndonjë sekret me qka të të kishte të konspiruar dhe të kishte vendosur para përgjithësisë tani më të dyshuarin në Imorselin dhe personat të tjerë. Pa ashtu, kjo informacion është pletuar edhe me informacionet të tjera, të cilat janë darë me publikun, se dyshuat që dhe një këtë që e caj, e tila një në të rrishë një Kosovare me prejardin nga Kosova, e cila më shtukur dhe dyshuat se lindet me rastin konkret. Dhe pa ashtu, këtë dyshime bazojmë edhe në deklerata që ka pasë babari të dyshuarit në Imorseli, cili që në fillim ka thënë se e gjestan mundësia që e ngjera të këtë bardu në një sekretë, sekretë cili e ka bërë mund të themi të rëzikshme jetën e saj. Një gjë e tillë mund të themi se është bërë edhe nga deklerata të ndryshme të cilat ka pasur nga komunikues të cilat kanë pasur njohje me direktorin dhe familjen e saj. Po, ndërkohë zoti Elezi, flitet pra për katër, kemi të konfirmuar tashmë, katër të dyshuar të cilët janë në para burgimin se nuk gaboj në burgje të ndryshme. Ajo që unë dua të di është se nga informacionet që keni ju, a mund të ketë të dyshuar të tjerë, a mund të ketë infiltruar të tjerë në këtë ngjarje dhe a mund të kemi ndoshta së shpejti arrestimet të reja? Në fakt, Prokuria e shtetit po heton edhe në dyshimet se mund të ketë edhe persona tjetë të përshqim. Po. Tani më kemi katër të arrestuar, njëri është për prostitën e brakët, njëri është ekzekutori, njëri është për dhënje të ndimës dhe njëri është për, të më thonë, kontrabandim të armë dhe mbështetje të kryet së vepës. Po ashtu dyshohet se pika e tretë që përmendë me dyshimeve, se ekziston rreziku që e ndjerat këtë bartur ndonjë sekret me qka dhe i është rrezikuar jeta, është shpreguar nga jeta, ka dyshime që bashkëpunim me institucionet e pasimit të justicë dhe prokurinë e shtetit të Kosovës janë duke ushtruar edhe disa holumtime dhe këtë që po bën në komunikimet që ka pas e ndjera në telefonin e saj, pastaj komunikimet që ka pas që dyshuari me personat të tjerë dhe se janë duke u hulimtuar qëta komunikime dhe aktualisht nuk mund të lasmin për ndonjë arrestim, për mund të themi se ka pista të cilat mund përshinë dhe personat të tjetë të cilat kanë pasu një uri, apo kanë morë pjesë në një formë në këtë vrasje. Mund të themi se zbulimi i të dhënave në telefonat celular të ndjerës, të ndjerës dhe të dyshuarit ishë bashkëshorti dhe saj, janë ka prova me të cilat ndoshta do të përfshinë edhe persona tjerë qoftë për të dhënë kontribut në cilësi të dëshmitarve apo të dyshuar. Mund të themi se shumë e nevojshme është që të trajtohen të gjitha provat që janë siguru në pajisjet e dyre elektronike, telefonave, pajisjet e tjera dhe pas kësaj mund të kemi edhe ndoshta ndonjë veprim konkret të prokurisë, ndoshta edhe për të arrestuar personat e tjerë. Pra, kemi një zbërthim të telefonave, po kuptojmë nga kjo që thonë ju, zoti Elezi, apo jo? Në fakt janë duke
u hulumtuar gjitha informacionet në telefona, ma tje telefoni të dyshuarit dyshuat se është dërguar në një institucion ndërkombëtar të besueshëm për të futur brenda në ai klut dhe për të siguruar disa informacionet, sepse si duket i dyshuajnë në motelat i kaps fshirë nga telefoni dhe të njëjtat mund të jenë të ruajtura në ai klut. Interesante. Po ndërkohë, të gjitha këto informacione, zoti Elezi, dhe të gjitha këto çfarë po bën media dhe ne në të njëjtën kohë, si mendoni, po keq orientojnë apo po orientojnë drejt hetimeve të duhura? Si e keni parë këtë interesim medias dhe këtë komunikim që kemi dhe ne në këtë moment, për shembull? Në fakt, prokuria shtetit po merr çdo informacion i cili lidhet me rastin, qoftë në ato në komunikim për mes media, të ushë në rritë sociale, por, nësë në rëthon nuk në të ndikohet, apo nuk ndikohet nga këto deklarime. Deklarimet apo informacionet të cilat nuk të shkëmbejen me publikun, e të cilat të tjenë të dobishme, prokuria dhe policia do të i trajtojnë. Ndërsa, informacionet të cilat nuk kanë të bëjnë me rasën, sigurisht se do të mbesin në kodër të konsumimit publik duke shkëtuar rritë sociale. Por që në fakt të prokuritetit është duke u zhvilluar hetimin në bazë të provave, dëshmive të dëshmitarve dhe të dyshuarve të cilët të ka rrëtuar, si dhe mund të themi dëshmit që po sigurën në pajisët elektronikin, këtë rast telefonat apo pajisët tjera të cilat i ka sekuestruar në vendin e ngjarjes apo dhe gjatë bakticjeve. E kuptojmë. Zoti Elezi, dhe një pyetje tjetër për ju kisha në lidhje me katër të ndaluarit të cilët përmbajnë në katër institucionet të ndryshme të vuajtjes së heqjes së lirisë. Pse ky vendim për ta? Ka pasur një përpjekje mund të themi për të sulmuar fizikisht njërin nga personat, në këtë rast nëse nuk gaboj bashkëshortin dhe të dyshuarin për porositën e vrasjes, dhe ka pasur një përplasje direkte mes kryit të veprës vrasjes dhe porositës të vrasjes. Dhe në këtë aspekt mendoj që institucioni që është mbrenda shërbimit korrektus Kosovës, që është një mjeshtri e cila trajton ndikimin eventualisht për të qenë mundësia të ndikohet në dëshmitar apo për dëmtuar prova, ka marrë veprime konkrete duke dërguar të dyshuarit apo personat e përfshirë në vendet të ndryshme të mbajtjes, dhe kjo besoj që është veprim i duhur i institucionit zbatimit ligjit. E kuptojmë. Po përsa i përket takimi që ka zhvilluar një pjesë familjarëve të ndjerës Liridona me prokurorin, pse është kërkuar një takim i tillë? Mendoni që është thjesht për të marrë informacion apo ndoshta edhe për të ofruar informacion? Në fakt është një veprim komplet ligjor. Familja, pas gjitha atyre diskutimeve që ka ndodhur në media, ka bërë një kërkesë për të takuar me prokurorin. Prokurori ka obligim që t'i takoj familjarët e viktimave, por sigurisht që ka ndarë informacione për të cilat lejohet për të ndarë, informacione të cilat nuk do dëmtojnë procesin apo hetimet. Dhe në rastin konkret, me sa jemi informuar ne, janë kryesisht informacione për të gjeturat që janë deri më tani, që janë thuaj akseptike, por që nuk janë darë ndërsta mund të themi informacione të klasifikuara e të cilat mund të themi do të ishin të dëmshme për procesin. Por, ajo që është e dobishme është se familjarët edhe njëherë janë garantuar se prokuria e shtetit nuk ndikohet nga deklarimet që mund të jenë nga në rrjetet sociale, dhe po ashtu se ky rast do të marrë epilogun e duhur dhe se ka një punë intensive në zbulimin e motiveve të këtij rasti. Neve kemi thënë që është një rast komplet, edhe për faktin se, siç kemi thënë, i dyshuari për porositjen e vrasjes ka dëshmitar vrasësin, dhe po ashtu vrasësi se ka dëshmitar porositjen e vrasjes. Me çka e bëjnë të vështirë procesin, nga se këto dy personat mund të konsiderojnë një kredibil në deklaratat e tyre, të cilat mund t'i kenë dhënë apo mund t'i japin në procesin e tyre. E kuptojmë. Ju falenderoj shumë, zoti Elezi, për gatishmërinë dhe për gjithë informacionin dhe analizën që na bët në lidhje me këtë ngjarje. Faleminderit. Punë të mbarë. Faleminderit. Ndërkohë ne do të shkëputemi tani për të shkuar pak në publicitet për të vijuar përsëri me një tjetër temë interesante.